Dembeliu jeton prej 30 vitesh në Amerikë. Si afërm i Florin Beliut, edhe pse i largët, ka marrë përsipër të kthejë në Tiranë trupat e aktorit dhe veshortes. Ata do të varrosen të shtunën, por jo së bashku. Në një intervistë për Euronews, Ademi thotë se policia ka përcaktuar se Florindi 35 vjeçar nuk e ka shtyrë nga balkoni të shoqen. E vërteta sipas ekspertizave është që të dy janë hedhur nga dritari dhe kanë vdekur në vend. Ekspertiza thotë që nuk ka pasur violencë që të shtyjnë njëri tjetrin, sepse është edhe fakti tjetër që fëmia 3 vjeç, mbas 5 minutash që policia kishte mbritur në katin e 5, katin e 6, kishte pyetur fëmin se fëmia po shikonte nga dritarja. Fëmia i vogël kishte thënë që nëna e kishte pushur dhe kishte thënë djalit mirupafshim. Edhe ishte hedhur nga dritarja. Pra ka qenë një vetvrasje, jo hedhje, zoti Adem? Ka qenë një vetvrasje sipas variantit që qarkullon atje? Po këtë po them, jo që qarkullon, që është fakt, sepse policia ka nxjerrë tash ekspertizën dhe është e vendosur. Aktualisht fëmijët janë nën kujdestarinë e njërës prej hallave, me ndihmën dhe të shqiptarëve të Amerikës. Ata gëzuan shumë, edhe ju hodhën hallës në qafë. Atëherë kur vajti gjyshja, prapë gëzuan, ajo ishte një bindje për policinë, në rasti konkret për ligjin. Atëherë i thanë, ok, ja u japim juve, do t'jeni në kontrollin tonë, se si do i trajtoni. Pavarësisht problemeve të shëndetit mendor, marrëdhënien e çiftit e cilëson si të shkëlqyer, por thotë se është në dieni të konfliktit mes familjeve. Më vjen shumë keq, sepse kam dëgjuar edhe për këtë, dhe kjo më shqetëson në kuptimin që ata janë bashkë tani në botën e përtejme. Ata që flasin ndryshe po hyn gjynamë me të vdekurit. Mungesa e dokumentacionit ja bën të pamundur motrave të Florindit pranim në varrim. Njëra prej tyre ndodhet në spital pas lindjes së parakoshme si pasojë tronditjes. Jema e Florindit është në linjë tjetër, po që do të vinë në Tiranë, ndërsa motrat nuk kanë dokumenta që të lëvizin. Shqiptarët e Amerikës mblodhën rreth 23.000 dollar për sjelljen e trupave në vend lindje dhe për funeralin. Rreth 50.000 të tjera janë mbledhur deri më tani për fëmijët jetim të çiftit.